Gjykata e Shkodrës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 53 vjeçarin Gjavit Kasemi, pronari i fabrikës Brilant, apo Paskalas Rozafa, siç shumë e njihnin në Shkodër. 53 vjeçari arrestuar 2 ditë më parë, pas 8 muajve arrati, ka mbritur në gjykatën e Shkodrës rreth orës 10 të së mërkurës, ku është paraqitur para trupit gjykues, të kryesuar nga gjyqtari Ermira Dedja. Gjykata e Shkodrës e ka cilësuar si të ligjshëm arrestimin e 53 vjeçarit, ndërkohë që i ka konsideruar të drejta pretendimet dhe akuzat e ngritura nga prokuroria e përfaqësuar nga prokuroria Blerta Hamzi. Pala mbrojtëse ka kërkuar një masë më të lehtë ndaj klientit të tij, por kërkesa nuk është marrë parasysh nga trupi i gjykues. Gjavit Kasemi është pronari i fabrikës Brilant në hyrjet e qytetit të Shkodrës, e cila u sekuestrua në kuadër të operacionit KOHE vjesh 2017, ku u sekuestruan qindra pije të falsifikuara të markave më të njohura, ndërkohë që dëmi ndaj konsumatorit është tejet i madh.